Saksuar hyrjen tuaj 2017 në raport me 2016 nuk ka rritje të numrit të aksidenteve, përkundrazi, ka ulje të numrit të aksidenteve, ka ulje të numrit të viktimave të vrarë në rrugë. Janari 2018 ka një rritje me 12.3%. Janari, por viti 2017... Edhe numrin e të vdekurve dhe numrin e aksidenteve. Jo, numrit të vdekurve për t'ju saktësuar, janar me janar është 9 të vdekur më pak, dhe numri aksidenteve vërtet ka një rritje prej 12% por pasojat janë shumë më të reduktuara, pra kanë 9 viktima më pak. Për te statistikave, pse po ndodhin? Sepse çdo ngjarje, ma the edhe para fillimit të bisedës së sotme, çdo ngjarje është e rëndë. Pavarësisht se çdo aksident është një tragjedi në vetvete. Pse ndodhin aksidentet? Atëherë ne vazhdojmë të jemi akoma një vënd ku drejtus të mjetëve nuk kanë silin e durë sociale në rrugë, nuk e përdorin mjetin konform normave të përcaktuara në legislacionin rrugor, nuk respektojnë kufit e shpejtësisë, nuk respektojnë, të themi, kërkesat e tjera të vendosura që janë tash për mos përdorimin e alkoolit, mos përdorimin e drograve, paragalimet e gabuar dhe shumë shkelit të tjera të cilat qojnë në tragedit të tila. Këtyre faktore pasaj ushtonë dhe faktore të tjerë dhe ndodhëm e shpesherë për balë aksidenteve të tila, ku vetëm dy ngjarje mund të apërmbysin rezultatin. Gjithë muaj shkurt, numëron të dhej para se ndodhën aksidentet, 6 të vdekur. Nësa në vetëm në dy aksidente kemi 6 të vdekur të tjerë. Ju ndërmorët para disa vitër disa nismat forta për të disiplinuar, le themi, përdoruesit e rrugës, drejtuesit e mjetëve. Nën kuptoj këtu gjobat për rripin, për ata të cilët konsumonin alkohol. Nuk është se i kemi ndërmarë dhe i kemi lanë, ato vazhdojnë, po... Po si shpjegohet, pastaj që në realitet kemi prapë të situatë? Situata nuk mund të matet vetë me dy aksidente rrugore që kanë ndodhur... Jo, po gjithës e si është jetësusën, unë thashë, viti 2016 me 2017 ka 50 viktima më pak, është një rezultat rekord, ka pothuaj 90 plagosur rënd më pak, është ndër vitet të themi më të mira për sigurin rrugore. Nëse i referohemi pastaj strategjisë sigurisë rrugore me vit fillimi 2009 me 2017, trendi është jashtëzakonisht si pas përcaktimeve në strategji dhe ne kemi kaluar të themi nga vëndet me risk shumë të lartë dhe kemi shkuar në vëndet europiane me vdekshmëri për numër banorsh dhe vdekshmëri për numër mjetesh, po thuaj me vëndet e bashkimit europian.